Edhe 20.000 euro mu bo, ti lyp me luftu me ardhë. Mos e këshyr parën për xhennet. Për një shpi dunjas i jep 100.000, 200.000, për xhennetin s'u jep 5.000, 6.000 sa është. Do, ti lyp me pa këtë qënjën tane për m'ja mundësu edhe me bo dua vazhdimisht. Edhe kuptoni një sen, se në haxh nuk vjen ai që ka pare. Në haxh vjen veç ai që e thirr Allah. Në haxh vjen veç ai që e thirr Allah. Nëse ta ban Allah ftesën, kanë me t'u bo, qysh kanë me t'u bo matematikat, kanë me t'u bo puna ti me ardhë në haxh. E paramendo sa knaqësi është tash, ne jena n'umre, me pa këtë vend, me shiju këtë vend, me ndje këtë vend. Po paramendone ditën që ky vend kur aktivizohet, se ky vend aktivizohet e ka sevapin e madh veç në ditën e 9 Dhulhixhës. Në qatë ditë Allah ja nis edhe i falë këtë robrit. Andaj, mundësojani vetës juve duke bo dua edhe duke i bo sebepët që inshallah vitet në vim t'jeni edhe ju pjesë, dua dhone këti veni ditën kur do t'jetë dita e 9 Dhulhixhës të viteve të ardhshme.